Tirana mirëpriti forumin ekonomik ndërkombëtar që bëri bashkë për të parë në Shqipëri investitor, lider biznesi dhe përfaqësues të lartë shtetëror nga e gjithë bota. I titulluar e ardhmja e investimeve në Europë, diskutimet u përqendruan tek destabiliteti që ka shkaktuar Rusia për dhe tensionet tregtare si pasojë e politikës tarifore të administratës së Donald Trump. Forumit u bashkuan edhe kryeministri Edi Rama dhe presidenti francez Emmanuel Macron. Rama bëri batuta teksa tha se profesioni i parë i shqiptarëve është mikpritja. Duke folur për samitin e komunitetit politik evropian të mbajtur një ditë më parë, ai tha se mikpritja në vendin tonë është feja që bashkon myslimane të krishterë. Kur dëgjova presidentin e Shtetet Bashkuara të Amerikës të fliste për një epokë të artë që po afronte, ndjesia ime ishte që në fakt, duke i uruar më të mirën sigurisht Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që një epokë e artë mund të çelet edhe për Europën. Gjithçka do të varet nga sa shpejt do të mendojmë jashtë kornizës, sa do të veprojmë dhe të kuptojmë që në këtë botë ku çdo kush tjetër po bën të pamendueshme, Europa ka vazhduar të mendoj njësoj siç mendonte përpara këtij momenti të shfaqur në jetën tonë. Europa mund dhe duhet të mendoj të bëj të pamendueshme. Dhe unë besoj që nuk është shumë e vështirë të kuptosh se si mund të duket kjo gjë e pamendueshme. Përvoja, kultura e ndryshimit duhet të ndryshojë dhe ne mund të çelim një epokë vërtet të pabesueshme për Evropën. Presidenti francez Emmanuel Macron theksoi se Europa duhet të rrisë investimet publike dhe private në trifushat të së ardhmes, në mbrojtje, teknologjinë e gjelbër dhe inteligjencën artificiale, duke shtuar se duhet shmangur lufta e brendshme në Europë. Jam vërtet xhelos që për herë të parë në Europë ky platformë, ky forum zhvillohet në Shqipëri. Edi përcolli mesazhe shumë të rëndësishme dhe nuk dua që t'i përsëris, por dua të them pak fjalë për Europën dhe për pyetjet që ju keni, sepse është një moment në të cilin po jetojmë që ka pas siguri dhe është shumë e rëndësishme që të kemi një strategji të qartë për Francën, për Europën, e për këtë Europë më të madhe që është pjesë e këtij komuniteti politik. Dhe po kështu edhe marrëdhëniet përtej Europës me Kinën dhe kështu me radhë. Ideja ime për Europën është që duhet të përfitojmë nga mundësia për të përshpejtuar e për të pasur një strategji të qartë konkurrueshmërie, duke vendosur investimet si përparësi kryesore dhe t'i bëjmë më të fuqishme. Na duhet përshpejtime e konkurrueshmëri dhe kjo është thelbësore. Natyrisht që ka raportet mrekullueshme që bëjnë shumë të qartë atë çfarë duhet bëjmë, por kjo konkurrueshmëri duhet të mbështetet në thjeshtim, duhet harmonizojmë rregulloret tona e t'i sinkronizojmë me pjesën tjetër të botës. Kjo është nga përparësitë kyçe që kemi. Në përfundim të fjalës së tij në forumin ekonomik ndërkombëtar, presidenti francez Emmanuel Macron ju bëri thirrje bizneseve që të investojnë në Shqipëri. Ai shprehu bindjen se në 2 vitet që vijnë, vendi do të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, teksa përmendi edhe rikonfirmimin e fortë të Ramës në krye të qeverisë.